Grabitja e telefonëve nuk është e izoluar dhe as e panjohur për secilin prej nesh. Por në pamjet filmike që po ndiqni, ajo ndodh në mes të ditës në një furrë buke në lagjen numër 12 të qytetit. Një djalëri zgjatet dhe rrëmben celularin e vendosur në raft. Ngjarja është fiksuar nga kamerat e sigurisë, ku vjet re, sa i duti të rreqë telefonin me lehtësi dhe më pas sapo shfaqet shitësja, largohet. Nga ana tjetër, personi që i është vjedhur telefoni ka kërkuar që kush e njeh grabicin të kontaktoj policinë, ndërsa ka bërë edhe denoncimin përkatës pranë komisariatit. Në Durrës, rastet e vjedhjeve janë rritur ndjeshëm muajt e fundit, ndërsa grabicit tradhtohen më së shumti nga kamerat e sigurisë që duket sikur i harrojnë gjatë grabitjeve që kryejnë.